Parashikimi i motit në RTS. Zonja dhe zotrimi mbrëma ju njohë përditësimin e kushteve atmosferike. Një front i ftohtë nga Atlantiku për e zhvendos anticiklonin afrikan drejt Europës juglindore, duke sjellë temperatura mbi mesatarën e periudhës. Pra në vendin tonë për orët e mbrëmjes, do të kemi vranësira dhe reshe shiu në mesnatë në zonën perëndimore. Temperaturat në ekstremet e tyre regjistruan vlerat e larta në zonat malore 14-28 gradë, zona qëndrore 16-31 gradë, në bregdet 18 deri në 30 gradë Celsius. Në Kosovë për ditën e diel, moti do tjetë me vranësira dhe reshe shiu. Temperatura do të zbresin 10-13 gradë në mëngjes, 17 deri në 22 gradë në mesditë. Priste 4 orë të ardhshme, në vendin ton, moti do tjetë me vranësira, reshe shiu dhe stuhi lokale në zonën veri përëndimore. Era do tjetë me intensitet me shpejtësi 15 metrë për sekundë dhe dallgëzim të forcës 5 në ditë të hapur. Temperaturat do tjenë me rënje. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, bashkë natën e mirë. Rajoni Nesër. Europa Nesër.